Kërë afera inceneratorëve, aktualiteti politikës i dhe aksioni opozitarë do t'je në fokus të intervistës me sekretarën e përgjithë shumë të revizja socialiste për integrime në drejtë brendarë. Zotë i brendarë, me mbrama. Eftesëm. Do të anisë të fakt të intervistën pikrisht me lajme që sa për pamë, si pas Damian Gjiknurit, duhet një figur për president të ndryshë nga profili i lirë metës. Si ta këptojmë këta? Kur vete zjodhin fakt, zotë i janë një koherent që ndrimet të tyre politike, sepse po të jemi të të qartë se që ka ndollë në kohën ku Zoti Meta o zjodhë president në 2017-ën, në prilë në Zgaboj, uh, ishin shumë të gëzuar dhe me ndonin që i kishin dhëmë vëndit prezendit më të mirë, që do kishin dhe njerë për shkaktet profili që i Zoti Meta kishe si politikan, po dhe si shqetar në këto vite të pluralizin politik në vënd. Ajo që ka duhet të themë, ka të bëjmë me, me tani më vërtëtsin që uh, pa dëshim 20 Zotë Meta është ndër e, politikanët më të mirë e, që ka pas që ka pas dhe ka Shqipëria në këto 30 ca vite, për shkak të aksionit të politik, për shkak të asaj çka ai ka sjell politikës, për shkak të angazhimit të tij, për shkak të profilit që ai ka ndërtuar e, ndër vite ku në të gjithë karrierën e, e tij politike nga gjithçka që ka ne kemi parë që në Kongo ka qenë kryeminist, por edhe në detyra të tjera shtetërore u shëlleshu gjithmonë nga fryma për të qenë një shtetar i denë në shërbim të kushtetutës, në shërbim të vëndit. Pikërish, kjo gjë nuk i shërbim, nuk i këna që do të uh, rilindasit, pasi rilindasit e mësuar që uh, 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 shtetin të abëjmë pachavure, pra shtetin të akthejnë në një institucion një serios me qëllim që të abuzojmë, Por kjo nuk është në në profilin politik, por dhe shtetar të, të, të zotimetet, ku ka një respekt të zakonqën për institucionin, respekt të zakonqën për kushtetutën për ligjet, por në bëgjitha për mënyrën se si të trajton, po themi institucionin ku a i, po themi, uh, kontribon. Ndaj i kjo që nuk i bëllqenë. Mundë themi që tani më është e qarë që në këto 5 vite të presidencë të, të ti, meta, ka fituar të gjitha betejat për badhë kësaj majoranze, dhe besoj në këto 5 vite ka qenë një president i cili ka mbrojtë interesin kontar, ka mbrojt unitetin e, e, e kombit, por mbi gjitha ka qenë një president që ka, uh, uh, po themi, uh, uh, koperuar në mënyrë shumë ndryshë nga tjerë, për shkak sepse vëndi 2 uh, vitet para, për 3 vitet para, të ishe pa gjukat kështetuse. Pra ishe ishte... Kishte, e pasakon, në fakt, kjo prezidencë. E, e pasakon, drejtori, pasakon, ta i, ta... Udoqin, dhe prezidencë, mënyrës e drejtojë, zotë i meda, u në fakt dhe protesta, jete. Po sepse i tjithë se e tjithë e tjithë regjimi që pëndërton dhe dirama, të kapë të gjojnë institucion, të shkete zdo, edhe të E dhe kjo nga mungesa opozitës në dhe? Pa tjetër, dhe kjo tani më është e vërëtuar nga mungesa opozitës, dhe këtë ne kemi bërë të qartë dhe pas një komunikim që kemi pas pas, pas se pes ku lënja e mandateve ishte një veprim i cili nuk është shërbeu forësimit institucioneve apo apo qëmontimit të regjimit, po e qimentoj më fort të regjimit, ta një më shëkjartë që lënja mandat amësirën zhjetë lokale, ka qenjë një regjie drehtuar drejt dre nga basha dhe Rama për interesat e tyre pragmatistë. Në kemi thënë që Rama ka theluar pushtetin e ti duke shkuar drejt një pushteti maksimal, ndërkohë zoti Basha pasaj në rëmjet të dhenave që kanë dalë nga media ka forcuar pozitët ti, e ti ekonomike të afrëm të ti duke e parë gjithmon opozitën si një mundësi përfitimi personal dhe jo si një mundësi për të bërë aksion opozitar, për në bërë të mbërëtur interesin e qytetarëve, qka ta një mështë e qartë se si nuk duhet në në këtë dretim, pasi dhe vetë vet, vet situata është ësht qartësuar shumë godxha pas, pas 25 përrit. Por, duke më e, të ndjekur deklaratën e sekretarit të përgjithën partijës së liste, e, e kuptoj shumë që edhe nga natyra e tyre, e tyre nuk i duhet një profil presidenti si Zotimeta, për shkak të atyre karakteristikave që thashe par, par ka Zotimeta si, si shtetare, që i konit anja gjithë kupolla e rilindës është kapur në në korupcion, e kapur në trafik, e kapur në bashkëpunim me strukturat të erat të krimit organizuar dhe personin fjalli cili me kërkon që të ketë një kostumë ndryshet presidentit është pjesë e përgjimeve të famshme të dosis së dibrës dhe është personin që ka implementuar drejt për drejt që blerjen e votës e cila doli dhe, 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 dhe në përgjime. Pra është qartë që situata nuk i shkon për shkak rëndinë për shkak të asaj profili politik që ka ndërtuar rinlindjen që bazohet tek abuzimet e papërshtatshmëria të shkatërimit institucionave. Prandaj, recilat janë informacione të vinë nga presidenca, do rikandidoj zoti Meta apo do të rikthehet kryet televizias socialiste për ta? Nuk kam informacion nga nga institucioni i presidentit Republikës, pasi kjo është një ai ka dhënë disa erë për gjëra publike, çdo qëndrim i reformi i qëndrimit të tij publik, pasi tanë më shqetëndrimi i presidentit publikës, por ajo çka Uh, uh, unë kam parë në këto vite të këti institucioni, kam parë një shtetar të fort në respekt, respekt të kushtetutës në kryet të këti institucioni, ka qenë zoti Meta dhe besoj që i ka bërë shumë mirë vëndit, i ka bërë shumë mirë dhe forcimit dhe të rolit të prezident rubrikës, duke parë në që sen, se si uh, e kanë, po themi, gjvjersu atë institucion në dushimet kushtetutës të një anshme të, të 2008-ës. Brejblari, këthemi pak në zhvillimet për aferën e incineratorve. Deputitit socialista Alqib Lako pritë të arrestohet në lidhe me aferën e incineratorit të fjerit. Spak i ka dorëzuar kërkesën kuvendit për dhenën e autorizimit për arrestin me burg. Si pa zhvillimet e fundit ku nëntë persona janë arrestuar për procedurat e ndjekura për incineratorin e fjerit, ndërsa tashmë spak kërkom pra edhe kokën e dy të madhe, nëse më taj qëhem kështu pas lefter kokës. E... Ato të, të ishtë sekretarit për gjithë shëmë të Ministrisë të Brendshme? Mendoj se personin fjerë është kokë e madhe raport me atë që ka kemi parë në, në të dosja. Kokë e madhe është e dirama, është e rion velia, janë ministrat e diramas, pa tjetë e që personin fjerë në banë për gjithësi për për përgjësit për, për ti ka pasi posën shumë të rëndësishëm në, në, në atë e ministri dhe më banë për, për atë që, ka, që ka, ka bërë. Por, e kemi thënë dhe më parë që qështje e në është një qështje cira funksionon si një grupë të strukturuar kriminal, një grup i cili e një strukturë e cila është totalisht e bazuar tek abuzimi drejt për drejtë qeveris, i qeverisë, e frymzuar nga Edi Rama, nga ministrat e e ti nga sekretari ti për gjithë në pranga sekretari i i sekretari për gjithë në kshilit të ministra Angela Gaci, nga kretari i bashkisë Tirana Serion Velia, kretari i bashkisë së fjeri dhe një sërë zyrtarës e tjerë. Pra, është një grupi strukturuar kriminal dhe ne e, kemi inkurajuar spakun që të vazhdoj për para me, me këtë proces me qëtim që të shkojt dretë për themi aty ku është vërtet uh, përgjësia më madhe e zyrtarëve më, më, më të lartë. Sigurisht ka një vonim të, ne kemi thënë që ka një vonim të kësaj procedurë, pasi ne kemi, ka, kemi depozitura kallëzimin një vite gjusë më parë, për para zjedeve të 25 vërë, për i dhe kemi dërëncuar publikisht këtë aferë korruptive dhe është e qartë anime që për shkak të kësaj vonese të hetimit të procedurave këto personazhe ndikuan drejt për drejt në procesin zgjedhor të 25 aprill duke formuar vullnetin e shqiptarëve pasi u përfshin në listat e Partisë Socialiste dhe kanë marrë po themi goxha po themi vota po themi në në këtë drejtim duke duke hedhur në terren parate e e pisa të korupcionit tyre. Por ajo që ka ne duhet të shojmë vërtet, ka të bëjmë me përgjësin e drejt për drejt Pra, nëse do kemi një proces e ti morë të të dhuar e them dhe pak për nejën kura jemi së pakun të mendoj, se do të shkohat dhere të kërëj Duhet e, e, e parë, nëse ka një, nëse nuk ka një procedur të tjilë, pra, nëse nuk ka një minimumi marje në pytja apo e të kërëj të ministrave të tjerë të ti, të kërëtarit bashkisë të të lanës, bashkisë së, së, së fjerët, atërë nuk mund të themi një proces e, e, korrekt në respektim të ligjit, po themi të gjithë të personaje nuk kanë lidhe vetëm thjesht me inceneratorin, por këto personazhe po mbajnë pengë ekonomi shqiptare, duke a, duke futur këto firma të krijuar në mënyrë fiktive në çdo procedurë tenderi me qëllim që të fitojnë çdo para të buxhetit të të të, të shtetit përsëri të fusin në në xhepat e tyre. Pra nuk është thjesht një skem uh, e, e thjesht të abuzimit me inceneratorin, por është një skem e një grupi të strukturuar kriminal që ne profesionist është qështje e tyre, por ajo që komë të themi, kejmë një skemë e cila është një skemë e, e, e një grupit të strukturër kriminal i cili ka e, abuzuar drejt për drejt me fondet publike duke shkaktuar një dëmë të malë vëndet. Ju shikoni që sot fjithë për rritje së së qmime, nafta e, lëvisi pas dëshirës e kërëminisë, shpesher themi që nuk është kjo përgjësia e kësaj qeverie lëviz e, lëviz e bursat, bursa, për shkak se lëvizë bursa, por ne arrojmë që po themi një euro shkojnë taksa për të mbiqmimi e karburantit. Pra nësë është 2300 lek të vjetra, 1200 lek janë, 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 janë taksa. taksa. Po për që merë qeveria shqiptare. E para, e dyta, nëse të kërkem, vërtet mund të ketë një luhatje në burzë mund të ketë rritje të qmimesh në, në, në rajon, po edhe ku do, por qeverit përgatisin për skema subvencioni për njërëzit nevoj, për bizneset e më rratë këtë nuk e bën qeveria, sepse kam, këtë nuk e bën e dhe kjo, dhe kjo i qeveri, sepse interesit tyro është abuzimi. Mos shkojnë pagesat për inqenatorë të, e, e, e të, për këto të, të rejnë inqenatorë, por të shkojnë për këtë skemë rimërzime. Ka përbuzuar kërta e lësis më përparë këtë skemë. Pa nuk e bën këtë gjithë, sepse interes ka të thelojë gjithë ditë abuzimi në kurisë të qëtare. Pra, me pak fjallë, kemi të sistem totalisht uh, uh, të të ngritur në bazë një strukture e cila kooperon thjesht vetëm për të abuzuar drejt për drejt mbi qytetarët dhe jo për të shërbyer qytetarët. Për fatin tonë keq në këtë situatë ishte edhe një pjesë e e leadershipit të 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 të, të opozitës. Si do ta strukturoni këtë sistem? Do të bëjmë dhare, është i ngritur tashmë. Rama është në mandatin e ditë të tretë. Nuk keni asnjë bashki. Para e thash për fatin tonë keq duhet strukturuar opozita. Kjo është më e rëndësishme, sepse problemi ne i patëm një opozit, një po themi leadership të opozitës, pa futur pjesën tjetër, të shqitur mista pes prilë, që nuk do në të fitonë dhe. Dhe pa restrukturuar opozitën, pa e sjellë opozitën në aty ku ka vërtet qëllim dhim që të të vëndin e nuk mund kemi të kemi që të im të rëgjimit, por duket që rritën të janë të shpetën raport me strukturimin në opozitë, me qëllim që ne të kemi të gjithë energjitona të fokusuar drejt për drejt tek çmontimi i regjimit të kuadrit të kësaj, lëvizja socialiste për integrim ka ndërmarë aksionet e sa opozitarë që pas 25 prillit. Ju kujtoj këtu me 25 prillit se i rikthejmë në kopërta kujtuar. Në 25, pas 25 prillit, në të ko, uh, Zodit Basha për dhe i pjesë ju një proces zjelor, jo jë kongrese, jo kon, konvendet tjera me rrët, lësia vazhdojnë të denoncimet, lësia godiste ligjet një ka dhe kushtetuse, lësia të për para denoncimet mbi mbi incineratorët me qëllim që ne ta fokusonim goditjen e opozitës tek qeveria dhe jo të merreshim me po themi problemet e brendshme të opozitës. Ishte i bashës që interesonte kjo. Bre, kjo skem. Mërë, tani të më të... që situata është më e qartë, ka një pasqyrë më tjetër, personat që kërkonin që të mbanim peng thjesht me emrin e tyre, një opozitor tani nuk janë më pjesë drejtuese e kësaj opozite, un kam shpresë dhe besim që do vazhdojmë përpara me rezultate shumë shpejta për të çmontuar regjimin Këto jetime dhe arestime të ditës të sot, ma ka lidhë dhe me dosjen e Komisionit e Timorë Parlamentarë, do të është prejur ditën e sotme se falë punës të ti, apo të opuzitës ti, është po vepronë ligje. E para, kjo nuk është qështje se kush kam merit më shumë. Duhet kuptoj më njënë se si filloj qështje e Komisionit e Timorë... Nuk i në dësuar të parën, të faktë, por nuk u... Dhe me prova konkrete, dhe me fakte. Se sot dëgjë në udesh komisioni jonë në i famshmi për të zbëlluar paratë, si ku shkonin parat, në mitë tyre firma fiktive. Tërpo, të në tuzit e parë, sa e aferë, në zorën jashtë të në po, dosi, Kishit, dosi si, dosi ja. dosi i komisioni. Dosja e lësis e dopozituar për parë i prillit, e ka të qarë gjithë të skemë, me firma, konkrete si, si, si procedojnë, ku shkojnë parat, ku shi mere, etje mera, dhe ku, dhe ku kanë vazhduar më të e, po kanë theduar më të e abuzimi, pra ka pas fakte konkrete, pra komisioni e timorë, thjeshtë nisi, si një komision e timorë, abuzuas, për shkak sepse nuk u, nuk u, nuk u, u pranua profesiu si lësis në këtë komision, ku lësia kështë bërë një pun shumë serios dhe korejt të dretim, dhe pas pasaj vazhdoj, pasaj dhe duke bërë shohën meditik. Ajo që ka duhet them është kjo, që lësëi ka depozituar për para gjukatës së posaqme një dosje, jo vetëm voluminoze, por me prova dhe fakte konkrete, dhe me afton thjesht një prokuror serios i përgjeshëm që do të shërbej të drejtës në këtë vënd, e qonë për para dhe vazhdojnë me, me, jo vete me arestimë, po edhe me marrë në nëtim të personave që janë përgjegjës për, për, për këtë situatë. Dhe ne do vazhdojmë denoncimet të tida, sepse këto biznesa, këto firma, këto individ, kanë përfituar kudo nga budgeti shtetë qiptarë. Zotë i keni informacion se si po pojecin hetimet për inceneratorën e tiranës, kjerët apo Elbasanit? ajo që ka duhet themi, ka të bëjmë e faktin që duhet të heci me rritën shpeta, pasi ne shikojmë informacionet animëve thjesht në zirë përkuria nga media, nukëse kemi ne informacionet zhurtar që apëndollë, po të qikojmë dhe akuzat e ngritur sot, janë akuzat cilat fokusohen një pjesë tek e fjerit, por ajo që ka në presim është që të vazhdojë procedura me senatorin e tiranës, sepse aty vërtet ka përfshirë të drepër dhe të kërëtarit të bashkisë së tiranës, të sekretarit të përgjishën të këshilit të ministrave, të ministrave të tjerë të kësaj qeveri dhe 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 ne kërkojmë që të shkojë deri në fund e, e vërteta e, e kësaj çështje. Pra duke përmendur cil... këto tre emra, Brembllari, në gjykimin tuaj duhet të thellohen hetimet për, për senatorin. Sigurisht patjetër. Unë shpresoj që spak do vazhdoj të thellohet hetimet. Unë shpresoj që spak duhet ngrihet në nivelin e, e dur për të vazhduar, për të vazhduar më tepër. Unë nuk jam këtu për të parajgjuar punën që mund të bëj spak, po jam këtu për të thënë që ka ende ende shumë shumë puna në, në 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 atë dosje. Këto dy emra, po themi të zyrtarëve të lartë të një ministri dhe të një sekretari të përgjithshëm nuk mjaftojnë për për atë skandal apo atë aferë korruptive për atë grup strukturuar struktu, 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 grup të strukturuar kriminal që përmban ajo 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 dosje. Pra ajo dosje, ajo dosje duhet shkojë drejt për drejtë te personi që ka urdhëruar, frymzuar, që ka bërë gjithë to bash. Kjo është drama sepse nuk ka tani më, të e qartë tani më që për 2 orë firmoset të gjithë koncesioni, është absurde. Jo akuzoni kërëministën si të implikuar në këta aferë brejmë larë, për edhe me dosin e masakrës elektorale që është qërëtur nga opozita në dajti, ka patur akuza, por përfundimi ka qenë i pastër. Unë, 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 unë mendoj, unë mendoj, unë mendoj, apo është prove drejtsiske. Unë mendoj, unë mendoj që këtë qështje e në qërënatorve është... Me më i mësuar, më në fakt, që më ndjesë ju në të presë, me i mësuar me akuza, por në fundë... Pa tjetër, por kjo është një qështje konkrete, ta një më kemi një Do, do, do vërtet i të tregoj vëndin që meriton Edi Rama zë kabinet i ti cili fatkesish ka rënduar dret për dret mbi, mbi, mbi gjepat të qëtarve në këto vite qeverisja. Mendojnë se opozita du të i rikëtet shesheve në protesta? A keni plane për, dhut për dhut protesta? Dhut gjodit, opozita du të jetë gjithë ditë, opozita du të jetë gjithë ditë në protesta. Duhet të jetë gjithë ditë në protesta, sepse mënyra të bërëjtë opozit nuk është thjesht me denoncime nga selita partive, apo thjesht me të qenë një Një, një forcë politika po një opozitë cila thjesht konstaton, po du t'ja bedhe alternativën, du t'bedhe reagimin popullor dhe mbështetën qytetarëve për ditë në gjdo rrugis, në gjdo lagje, në gjdo uh, shesh, në gjdo bashkit vëndit me qëdhin që të ngrijet frima aksioni dhe besimi i qytetarëve tek një opozitë cila shë alternativë e vërtet e qeverisës të vëndit të uh, uh, në zidat e, e arshme. Ajo që ka ju them me përgjësi dhe me binët plot që uh, opozita do të ngrijet në nivellet e saj, pasi e, e, personat e të cilët gjithmonë tentonin entonin të ambanin pengë aksionin opozitar, apo të aprishin aksionin opozitar, për ndërës e tyre personal, të ani më janë dërejshur nga, nga dretimi i partisë më të madhe opozitare në, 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 në vënd, sepse është e qartë që gjdo kaos, gjdo aksion opozitar është thyër. Në... Me do është kjo mos dakorësia e, e qytetarëve që dalin protest dhe vazhdimisht nuk e kërkojnë opozitën të fqiat, apo politika. Nuk me, unë rëspëtë gjopë protest. Gjënjimi i, ras... të... i qytetarëve, nësë në, në, më taj qojnë unë respektoj të gjdo protest. Unë respektoj të protesta që qeveria ngren grenë vetë kundër qeverisë vetë. Sepse gjdo protest ka një mesaj. Dhe unë e respektoj protestën dhe nuk dua të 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 hyu me këto isurja. Por, dhe tyra e gjdoj që është protestoj, nuk më vendot kushtë e njëri mua pëse për proteston. Kam 7 vidi që merë me këtë punë. Kam qenë në gjdo protest opozitare, kam qenë protestet 2008, 2007, 2006, 2009, e tjere, e tjere me rralë. Pra, kam protestuar kunder bashkive në pjesë më të madhë vëndit, pra këtër nuk mundet të vendosin kusht ti mos protesto. U mendoj që persona që vendosin kusht që mos protestoni, janë persona që investojnë nga nga qeveria për të kryuar destabilitet, po themi të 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 asaj protese, për të aprishu të e meral. Ne, unë personalisht respektu që të protesto mund shme, nuk jam këtu për parëgjukuar që të për, asë kërkënd që merë iniciativën për të protestuar, e respektoj, por nuk më ndalon mund njëri të drejten për të protestuar, por dhe nesër për të qenë pjesë aktive e e e protestave kombëtare, lokale, por të çfarë doj të të të, të mundshme. Në kohë për në horizont janë edhe zgjedhjet lokale, të cilat vijnë pas pak muajsh, a është vonë opozita në organizimin e saj për zgjedhjet lokale. Rama duket sikur e ka nisur fushatën me inaugurimet e shtëpive të rindërtuara të tërmetit. Opozita nga nga njëra PD-ja me shërën e saj të brendshëm, Edi Rama, propaganda e rilinjes dhe Edi Rama propaganda që tenton të, të bëhet për të mbuluar skandal që ka. Pra po të shikoni, prolohet një lajmë që cili të regoj një skandal që vërri, që Edi Rama të në një lajmë pozitiv. Po themi sot isha që është e inqenatorit, Edi Rama ka dy dit që jep shpi për qëtëtare që thot shpi t'i gzoni shpi batu dhe bëm batullat dhe më ra. Po ndërkohë ka një skandal më të malë, që ma të lekë që janë abuzuat i kështë ndërtu gjithë Shqiprin, jo një apo dy lagje që dhe me ndërtimin aty e lagjë ka, ka abuzuar, sepse një pjesë të fondë të rëndërtimit e përdori me të nërësë të ti e, elektoral. Pra, aksioni e diramës nuk është më një agenda përgatitur politike cila shkonë si pas një zhvillimi <coughs> ekonomik e, hapin e vëndëve të reja të punës, promovimi i trime që mund të këtë vëndi. Agenda e ti bëhet fjesht në funksion të përbaldimit të skandalit të radhës. Pra, është një qeveri që mbulohet nga skandalet. Shikoni dhe vëmëndje, Uh, u arësuan, po themi, zyrtarë të lartë për qështë që një qartë, dhe i tenton të prodhe lejme pozitive duke thënë që isha në, në, në këto qytete për të bërë uh, inaugurimin e banesave të, të ri, rindërtimit. Pra nuk është një qeveri cila prodhon uh, aksion dhe është të të ruar në djeki, po themi, aksionin e, e qeveris. Po është një qeveri cila uh, aksionive politika në të tomi bazën e aksionin për të mbyllur skandalin e, e radhës. Në dajnë në këtës... E radhës më smire, në fakt. Po sepse ai kishte kapur atë që duhet kapte. Në mëngjes ata më të mirë se ai kishte gjithë zgjidhjen. Ai nuk u lodh për gjëra të tjera. Ai shkoi dhe negocioi me me ish kryetarin e e partisë demokratike. Më të madh opozitarin vend që un kam vlerësim maksimal për ato demokraci që vërtet kanë kanë qenë në sheshe, në protesta kudo se kemi qenë bashkë në kauza më të mëdha. Un kam qenë me Klevis Balliu mbi dy vite tonë azare që kena protestu. Kemi qenë kudo në protesta. Prandaj pra, pra e, kam, e kam parë nga afër sakrificën e, e, e demokrata, shu dhe të lësëjisë në nëzdo protest, po dhe të partive tjera opozitare, por fatkesisht tani mbraba kër kujtojmë aksionet tona e, opozitare dhe kër bëjmë disa lidhje, ljë, e... lidhje me, me situata me gjera, shu qështë absurdë dhe kër shuqëruar kër vizbëllit të Nazaren, mesajë i shte nga, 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 nga një piesë që se se ka ndodhë një gjëndër, ko ishe i deputet që në komisarat e policisë në mënyrë të vunshme. Për që është që jese për të sonde? Nga cira pjesë ishtë në kërë Nuk ka rëndësi, nga që rëndësi ka, po ta them pra si, kur bëjmë tani lidhjet, kuptojmë që s'ka qenë dëshira në në për të pasur... Në ndoni sa budalej kemi qenë pasu... atëhere që... Jo, nuk mund të thejmë sa budalej kemi <laughs> qenë, pësë dhe ne kemi besuar <laughs> sa... një kauze. Dhe shkuam dhe rinë fund, por besoj që shumë shpete vërteta u zbarë. Me doregjën e Lurëzim Bashës, Zotë Ibrahim Lari, do të bashkone e vërtin demokratike? Ne jemi pjesë e opozitës të vëndë. Jeni, për jo, koalicion me, uh, me pëdën? Uh, ne jemi pjesë e opozitës. Pa tjetër, gjdo marveshje, bashkëpunimi dhe koalicionit do të kaluin e përstruktuar për kace, që ofë partizë më të tijë, që ofë të, të lësis, zjedhe dhe se... gjash treguan që pati, për shumbull, uh, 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 rezultati i i shkodrës, si shumë do me thënëse për për nevoja në një opozitet të bashkuar të fort për të shmontuar shmontuar regjimin, sepse dhe Betejan Shkodra nuk e thjesht sepse Shkodra zon zonë të djallë, pasi ju e pat shumë mirë si si u luajt pjesën raport me po them me me kandidatin e e e përfaqësuar nga e nxjerr nga komisioni i i i themelimit. Pra nuk ishte ajë që thjesht sepse dëgjoj që thonë një pa zonë të djallë, po zonë të djallë thjesht po vota u ndan u nda në tresh, u bë diversion, u bë loja pisa për si nëzëllë, prapet djatha rriti, pra me një, uh, po themi, koalicion të mbante uh, uh, atë, atë bastion. Pra u me ndoj që shukurisht bashkimi i energjive në opozit janë të domëzdoqme dhe jo vetëm i energjive politike, pra jo vetëm i partive politike, por bashkimi në i front të gjërë të zëri zërë opozitar, por të luftuar ke qëvrisën dhe, dhe, dhe regjimi. Tanimi qartë kemë përbat një regjim dhe këti regjimi i bëhet I, i, i luftohet, i dilet uh, uh, për balë me një energji të jazakonshme qytetare, me një bashkim shumë të malë me qëllim që të përbalosh në në, në zdo dretim. So, dhe të bremlarë, në falendore për këtë.